Largimi i Dolces nga Grande Fratello, letra që i bëri të gjithë të thërasin emrin e saj. Shtëpia e Grande Fratello ishte përfshirë nga një heshtje e çuditshme. Banorët po merreshin me rutinën e tyre, por një ndjesi e pazakontë mbushte ajrin. Në dhomën e ndenjes mbi tryez ishte vendosur një zarf i bardhë, i cili menjëherë tërhoqi vëmendjen e të gjithëve. Në krye të letrës shkruaj me dorën e Dolces, për të gjithë ju, nga Dolce. Të gjithë u afruan me kureshtje dhe emocion. Domenico ishte i pari që e mori letrën dhe filloi të lexonte me zërin që dridhej nga emocionet. Një heshtje totale mbuloi shtëpinë, çdo sy ishte i ngulur tek letra. Çdo zemër rrite fort, fjalët e Dolces, të dashur miq, nëse po e lexoni këtë, atëherë jam tashmë jashtë shtëpisë. Vendosa të largohem pa zhurmë, sepse nuk doja t'ju shija duke qarë, as nuk doja të prisja një lamtumir të dhimbshme. Kjo eksperiencë ka qenë më e bukura dhe më e paharrueshmja në jetën time. Ju jeni bërë familja ime këtu brenda. Kam qeshur, kam qarë, kam jetuar çdo moment me zemër dhe shpirt, por tani është koha të largohem. Zemra ime më thotë se duhet të kthehem tek jeta ime jashtë, tek njerëzit që më presin, do ju mbaj gjithmonë në mendje dhe do t'ju dua pafund. Faleminderit që më bëtë të ndjehem e dashur dhe e vlerësuar. Përjetësisht me dashuri, Dolce. Reagimi i banorëve, thirrja e emrit të Dolces, sapo letra mbaroi, dhoma shpërtheu në lodh. Domenico e uli letrën dhe i mbështeti fytyrën me duar, ndërsa Omar nuk mund të përmbante emocionet dhe filloi të qante. Të gjithë tjerët u afruan pranë dhe u përqafuan mes tyre. Pastaj, diçka e fuqishme ndodhi, filluan të thërrisnin emrin e saj në kor, Dolcea. Dolcea. Ku je? Ktheu, të lutem. Të duam shumë, Dolcea. Zëri i tyre ishte i dridhur, plot dhimbje dhe dashuri, ndërsa lotët rridhnin pafund. Ata e lexuan letrën edhe një herë së bashku, duke e mbajtur atë në dorë, sikur ta ndjenin praninë e saj përmes fjalëve. Shtëpia u mbush me një boshllëk.